shpia dhe mendoj për ditët që do t'vin ato t'ket më hidhërin me ardhmja për popullin tim për shivërin po e pik të got me fun për qefin tim kushe do të bënda koma leta pime ne dolim më shumë se 50% e popullësis janë në papun e sa koha po kalon numri vitet sa më shumë jem ngopur me probleme trupin nuk po namban më halet e shtetit në kurizin ton bien gjithë një kush më kupton edhe bashkohet me mendimin tim revolucion në shpërgjigjan pjotin na kemi qëllim për bashkim të popullit të vëndit tim nga Tirana në Prishtin dhe qohemi në kem të gjithë së bashku si fillim t'i japim dorën njëri tjetri të lidhim besëm për shpëtim dhe si për fundim duhet të marim një mësim mos t'a përsërisim më të njëtin nga pim e ti që është vështir të drejta tona të gërkojmë kur me litar në gryk mundohemi dhe ne të përfitojmë për mos aroni kur sa do lek dhe pun t'u japin se atje ku janë me dhun kanë haritur dhe po vrasin Evropa pën se hir se nuk na do të mirë historia e ka thënë në gjithë mona ka pasur smir fondet që na dhanë tani po i marim prave se disa porin rehat se të tjerë paguajnë parat 21 janar 4 veta mori plumbi sa shumë gjatë duhet të derdhe që t'i zhjoj të gjithë na gjumi me sa duket populli ton po i vjen fundi ne qohuni jo njerës e ndryshe na mori lumi e di problemet po vazhdojnë e di nga to që të shikojmë e di revolucion të kojmë Balkan janë që po prava hunë pasku të nuk kojmë e di problemet po vazhdojnë e di nga to që të shikojmë e di revolucion kërkojmë Balkan janë po prava hunë pasku të luftojmë e njëta fjallë pa një kuptim 28 vjetë kjo po puti ka një sëmundje quhet e putet qa ke vështim të tem të drejtë se nuk tim nga ta filloj kjo politikë kjo korupcion të bon na qonë po e cim për para hapa më prapa në muroj që e bun në qon po se po e cim për para hapa më prapa në muroj në nga e kejgja në të kejgje në tremin dhe i tona tu qa kujtese kam në mrapa qa të arme unë po pres korupcioni e djeli lindë që në mëngjes jemi të gjithë në një ekran dhe në një lojgjë s'pa sa fund uniformat në shërbim për shto person ka na një plumb qa të heshtu do të jemi syri qfar nuk po shikon po pulqohu një në kem këvën kërkon revolucion e shumë të tjeshti ty asë një herë nuk do shpreson e vi ora të dëqohet e dhe zëri po pulqis atë atë keni lënë më njanë dhe i keni hequr viz Ef, karistume!